Cilit rezultat? Ja ka qëllu. Pas cilit rezultat? Pas kësaj fitorje. Jo, vetë në vetën ata të tjerët, mu mos unë vetë, unë e kum ditë. Që po vetë mua? Si ka mundësi me Jo, ditë, unë e le që kum me rezultat, unë për me rezultat e kum ditë. Amo që ju shkelëm krejt qështu, e që s'ju më leu me prek trupin hiq. Ja, bërë me që informacionin që ta ka të litarët e ju që jenë konë të mirë, ku jenë super Po, formacionit. E kena humbë foton. Ja, që të formacionin të këqyrë ma kanë lujtë se ta formacionin bos Francës që te. Olli sen loje poshtë që të ka O, që të formacionin e Francës, a bën, a ka mundësi? Po, formacioni i Francës, ju lutem sistemi i Edhe marrë. Foto numër Që tre. të këqyrëm se Notat e futbollistëve Nale ndërkohë. veç pak, nale veç pak. A ka lujt më në Dembele dhe sesont? A? A ka lujt më në A, po i shoha A mi janë fare. marrë në ikona, jo, a ku kënë drejt? Mos e klecit janë syzat se ky s'ukon Ku janë konë me të shikim e kësaj Ku janë radhe. konë të pionës nona, i ke postet në ikon? Unë Faruk, Qa ti, ku janë konë për të vete, a kanë gjujt në goll nesër? ti ki drejt. Faruk, Qysh kam drejt? Leci dha dje një parashikim që fiton Franca. Unë duke u bazu te Leci, Qëre, e dhash edhe unë një fitore të Francës. veç të zembi të rëj. Rabijot, Ju ka mujt kombëtarja më e mirë që luan futboll. Një. Ju ka mujt kombëtarja e cila ka vite e vite që nuk ka tamam qendër sulmues, tamam qysh duhet sulm të frikshëm qysh ka pas çdo herë. Domthon e ka mujt një ekip që cilësohet për njerëzve më e mira për momentin. Edhe kur e kum thonë që kur e kum menimin kur e kum thonë të emin, se s'do me thonë që mu bajtu krejt, kjo lojë është e vështirë se është lojë kolektive. Këta kujteshin që kryen lojën Olise vet, Mbappe vet, Dembele vet, nuk kryet loja e futbollit vet. Loja e futbollit është një kolektive, lojë kolektive. Është një diçka që unë e kum besu te loja e Spanjës, se mu nuk më intereson fort për rreth Spanjës, po më lojën e Spanjës e du. Lojën. Veç lojën, kur gjë më Po, shumë. futbollin. Se tu veç lojën e futbollit e du Spanjës, kur gjë më shumë. Loja e Spanjës, të lojë. Të lodh, a di çfarë më të lodh? Të lodh. Ta hup koncentrimin, Ta hup koncentrimin, ta hup vetdijen, Durimin. ta hup ato që s'din as emrin tënd me shkru. Vetdijen. Vetdijen ja hupi, s'dishin vetë, se pa ishin vjet, a o.